Shumë punë publike me projekte të reja, por dhe vijimi e përfundimi i projekteve ekzistuese janë pjesë angazhimit të autoritetit rrugor shqiptar për këtë vit dhe në vitin e ardhshëm. Kreu i këtij autoriteti Elvis Berberi flet për Radio Televizionin Shqiptar. Ku jemi, jemi në lotin e dytë të unazës veriore të Tiranës. Është një nga segmentet cili ka ecurin më të mirë dhe shumë shpejt brenda muajit dhjetor ne fillojmë dhe asfaltimin, pasi koha po na favorizon dhe duam që ta mbarojmë këtë segment të parin nga të gjithë segmentet e tjera. Në buxhetin e vitit të ardhshëm, fondet për realizimin e investimeve publike janë planifikuar në masën 5.3% prodhimit të brendshëm bruto ose 128 miliard lek. Shuma e akorduar për investime është rritur me mbi 6 miliard lek për t'i dhënë shtysë realizimit të projekteve. Sot punohet mirë dhe financimet janë gjithmonë të nevojshmet dhe domosdoshme për ta çuar përpara një objekt. Financimi shkon paralelisht me investimin, jo siç ka qenë shumë përpara kur nisëshin projektet me minimalen 2-3%, 10% dhe pasaj liheshin rrugëve sepse nuk përfundonin asnjëherë për shkak financimit. Për të vijimit me projektet ekzistuese parashikohen ndaj një investime të reja me impakt për ekonominë. Në listën e projekteve që do të financohen janë tuneli i Llogaras, porti detar i Durrësit, Port Romano, Ekurudha Tirana-Rinas dhe Tiranë-Durrës.